Mbrëma të ndruar shikues, jemi prap bashk në këtë klik zgjedhor. Dhe këtë të fundit, në fakt ta themi debatin e fundit zgjedhor mes katërshës të cilët na kanë ndëruar prej fillimit të fushatës dhe kanë qenë në studio tona me një marrëveshje që kishin. Faleminderit shumë zotrinj që jemi bashk dhe sonte do të analizojmë premtimet e liderëve, atyre të intervistave që patëm dhe se çfarë ofroi kjo katërshë gjatë intervistave që patëm në televizionin ton. Analizën e tyre do ta bëjnë sonte të ndruar shikues Zotëria Osmani, nga Bashkimi Demokratik për Integrim, faleminderit shumë Zotëria Osmani. Zotëria Bekim Fazlio, nga Partia Demokratike Shqiptare, faleminderit shumë. Zotëria Zejdi Rexhepi nga Relindja me Bes, Zotëria Rexhepi Mirrama, dhe Muhammed Ismail nga Alianca për Shqiptarët. Faleminderit shumë. Jemi bashkë në këtë studio, do flasim për ato se çfarë pam nga prisit, debatet e listave. Na thoni, pyetja për gjithë juve, nëse mund ta bëjmë sa më shkurt, se kush ishte më i mirë në intervista që kishin më konkret dhe më i qartë? Kush don ta merr fjalën e parë, si ju pita dhe para se të him studio. Apo do i jap jone? Zoti Osmani. Pyetja është kush ishte më cila intervistë kush ishte më i mirë në intervista? Shif, natyrisht tash do të jemi edhe subjektiv, nuk e di sa mund të përgjigjemi në atë pyetje. Ne mendojmë se kemi çka të themi. Kemi platformë qartë për mandatin e ardhshëm, kemi raport për atë dhe logarithënje nga ajo që kemi bërë. Asnjëherë nuk kemi bërë fushat të egzageruar për dal nga ajo kornizë dhe për të folur për gjërat cilat nuk janë bërë, për ose për cilat nuk mund t'i bëjmë. Ne nuk kemi bërë fushat me sharje, ofendime dhe shpifje si që kam bërë të tjerët, por kemi dal me platforme 232 faqe përgaditur nga 117 ekspert vendorë dhe t'huaj. Nuk bëjmë fushat, kuptëm. Dhe e kemi pasër shumë... E kuptëm që në fushat. Po, lideri juaj bëri më mirë sepse kë, sepse tha këtë, se sa ai tjetër, se sa tha këtë, se sa që të merrem me partinë. Mendoj që qytetarët do japin atë vlerësim me 12 me 11 dhjetor për secili lider ose cili kryetar partie ka folur atë që është më e mirë për ta thënë. Unë jam këtu për të vlerësuar se kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim ka folur mbi platformën e cila është ndërtuar mbi parimet të qarta, e cila nuk është çështje e negociimit për qeverinë e ardhshme, por është kusht pa të cilin nuk mundet të formohet, për shkak se të gjitha kalkulimet tregojnë se ne do jemi edhe fitimtar edhe vendimtar në qeverinë e ardhshme. Do shohim edhe të si çfarë kanë kryetar. Dhe duke qenë Chelsea i asaj qeverie, kemi dalë me platformë e cila do jetë thash kusht pa të cilin nuk mundet Maqedonia në të ardhmen, dhe kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim pikërisht këto zotime i ka dhënë para qytetarëve. Mirë. Zotëri Fazlio, kush ishte më i miri? Të më sinqerisht. Përveç kryetarit tim me ndërthasin nuk i kam përcjell deklaratët, intervistat e të tjerve, po nuk ka nevoj për t'i përcjell, për t'a ditë dhe për t'a kuptu gjithë opinionin se me ndërthasin ka qenë më i mirë. Këtë e besoj. Dhe ashtu është. Një e dyta, ka qenë më i miri për shkak se rivali kryesor i joni BDI, zoti Ahmeti, ka 4 vite që e lusim, hajde me një debat ndalim. Dhe ka frikë të del ikë për balljes dhe dihet pse ikë për balljes, dhe me thonë pse me ndo thatë që është më i mirë. Kur ke parasysh edhe platformën tonë politike, cilën e ka prezentuar me ndo thatë që s'ka mend se ka qenë më i miri për shkak se copëzat asaj platforme i ke sot tek BDI-a që mundon shkele shko t'i marrin, t'i ngjesin dhe të thënë se do të bëjmë diçka. Mirë, Zotëri Rexhepi? Do e bëjmë rrethin e parë. Do e bëjmë rrethin e parë, lutem Zotëri Rexhepi. Padyshim që në gjithë këtë gjendje 15 vjeçare, flas në 4 orën ku gjendet ky popull, ka qenë thelbësore që të shifet ajo drita e shpresës tek populli shqiptar dhe besoj thellë që kryetari jon Bilal Kasami pikërisht edhe atë potencoi dritën e shpresës të zgjedhjeve tona kombëtare, njerëzore, ekonomike, sociale për të ardhur drejt të një përditshmëri më e mirë, drejt të një ditë më e mirë nga pas 11 dhjetorit dhe besoj që pikërisht ai edhe atë ka arrit atë element. Shifët se tek shqiptarët është ngjallë një shpresë e re, një subjekt i ri i cili ka mundësi që 15 vjeçarin e errët ta shndrojë në dritë. Okej, faleminderit shumë Zotëri Rexhepi. Ti Ismaile? Ju falënderit për ftesën edhe për pyetjen. Pyetjen e parë po e kuptojmë atë për si pyetje retorike, për shkak se kush ka qenë më i mirë ndër
të pranishmit në emisionet tuaja debative, do duhet qytetarët shqiptar ta thonë nëpërmjet votës së tyre, jo më larg se pas nesër. Unë mendoj se qytetarët do duhet të zgjedhin kësaj radhe jo vetëm partinë ose koalicionin i cili do t'i përfaqësoj, po do duhet të vendosin nëse do vazhdojmë të jetojmë në këtë humner në thojza ose do i përmirësojmë gjëra, do i ndryshojmë në të mirën tonë. Alianca për Shqiptarët, si që din opinioni, ka pas disa probleme me paraqitjet e tyre publike, nga gjitha anët, edhe në përmjet KSHZ-s dhe Agencionit për mbikëqyrje të mediumeve, dhe unë ju falenderoj edhe në emër të Aliancës edhe në emër të zotit Sela, që ja keni mundësuar ati dhe sonë të mua që të jemi prezente të t'i shpallosim. Lutem. Kemi bërë këtë punë për fillim, ju thashë është 4 shatë të cilët i kemi falenderoj për fillim dhe është replik, zotit Osmani. Desha të përmojmë faktin e debateve televizive. BD nuk ka refuzuar asë një herë debat televiziv. Jemi dëshmitar edhe në këto zgjedhje edhe të ju. Unë sa e mbaj men debatin e fundit ka qenë në vitin 2011, kur Karikja mbeti e zbrazët e Zotit Thaçi, i cili anulloj 5 minuta para debatit të fundit, një dit para heshtjes zgjedhore, edhe pas asaj thjesht humbi logjika e të mbajturit debat mes liderve, për shkak se e pa paralajmëruar 5 minuta para debatit mbeti një Karikja e zbrazët e Zotit Thaçi. Mirë po, edhe kryetari Ahmeti, edhe ne në asë një moment nuk e kemi refuzuar debatit, në fakti kemi stimuluar debatin brenda Shqiptar, dhe jo rastësisht mediat shqiptare kanë këtë dalim nga mediat Macedone, dhe jo rastësisht ky vlerësimi ndërkombëtarve se thjesht është bardhezi situata e mediave shqipe dhe mediave Macedone, kjo është si rezultat i frymës së debatit, frymës është fjalës së lirë të cilët BDI e ka kultivuar gjatë gjithë kësaj fushate. Jo e shifni fushatën me çfarë shpifje, ofendime bëhet ndaj Bashkimit Demokratik për Integrim, ne asnjëherë nuk kemi marrë me ta, por gjithmonë kemi folur për atë që kemi bërë dhe për atë që do bëjmë për qytetarët dhe për jetën e tyre më të mirë. Ata që nuk kanë çka tregojnë, do ta mirën me shpifje dhe ofendime. Kusti Vazio. E para, Bujar, liderijat Alia Meti, i ikë përbaljes me liderin tim Mendo Thaçi. Këte që e them, leta dëshmon, është për hirtë koreksis, edhe udhëheci i këti emisionit, unë e di se këta kam bëtë disa tentime, që ta organizojnë një debat të tilë, fajtori, se nuk është bërë një debat të tilë, është pikrisht Alia Meti, i ikë përbaljes me Mendo Thaçi. Ka disa, ku të shkojsh në bot, debatet zhvillohen mes dy liderve kryesor. Ju kemi thanë, edhe tash po të dush, deri ora 12 natës, unë të bi këtu Mendo Thaçin, sjellë ti Alia Metin, po e bëjmë një orë debat. Ja po të them edhe tani, deri sa nuk kasë. Karikja kam vezë brazët, edhe pas asoj ka humbë logjika e... Je, mos e nga tro vitët, 2016 jemi. Dhe non-stop ju kemi thonë, ku të do, si të do, me regulore, pa regulore, me qëfar do, duhet të nëzirin debat liderët. E kërkojnë këte qytetarët dhe është mirë për demokracinë të ketë dhe të organizohet një debat i tilë. Fajtori, pse i ikë debatit, është lideri jotë Ali Ahmeti. Dhe e kuptojmë. E kuptojmë. Se ishit i qatë edhe atë replikën. Do shkëm se ka dhe dyrë. Ne nuk deshëm karikjat vetët prakës. E, lutë, tani, leje karikën shprazët, tani, hajde, ftojnë telefon, unë të bikë tu me Mendo Thaçin, ftojnë Ali Ahmetin, për bëjmë një debat. Për thoni që e kamat në fakta. E din gjithë bota, i ikë debatit. I ikë, lideri jatë i ikë debatit. I ikë debatit, se përse s'ka që ka thot. Ali Ahmeti është shumë të Ali Ahmeti ka pasur 20 intervista të shtira, bile një edhe ju këtu, nuk i ka ikur asë një përgjitje. Ali Ahmeti shkon në për intervista ku prej për para, ja jepni, ku prej për para i ka pyetjet, prej për para nga zëtarve. Të bëjmë. E din gjithë opinioni. E dinë gjithë qytetarët, dhe kjo që i ka ikë debatit nuk është mirë për demokracinë, dhe nuk është mirë për frymën e debatit e fjallës lirë. Me së shumë, e keni në. Do japi fjallë, me kemë lutëm shumë.
Kemi edhe të vetë që lupin fjalën. Mos të mos të bëj se tani. Jo, jo, dhe, po t'ja pa ty më fjalë. Po kupton. Është drejt. E tha publikisht, do të them nëse kamat na fakun e bëj sam. I iki debatet për këtë zgjedhje. Mfal. Po se e keni pa obligim tek këto. Unë kam shalu në opinion që kum bëv test të dy kryetarëve. Kryetarët nuk kanë pranuar. Zoti Ahmeti që të vinë në debat. Po kjo është e kupton publikisht në kështjën e parë. Po duhet për shkak të duhet se ja, ja bujari do të vazhdoj. Bujari se ka dëgjuar, bujari do t'ia thosh. Nëse është prap tregova për shkak të studios të hapur, deri në debat do vazhdo. Jo. Keni drejt, zoti Erixhi. Vazhdojmë. Zoti Ismail. Po ja pi fjalën. Zoti Ismail Urtani kërku replikë. Se nuk e di se tani kalojmë në gjështite. Mirë, zoti Fazlio, zoti Osmani, lutem shumë. Faleminderit, unë kërkova replik në pjesën e bujarit ku deklaroj se BDI asnjëherë nuk ka ikur nga debatet. Unë mund të thom me përgjithsin më të plot se në më tepër mediume, në formatet të ndryshme, kemi qenë tëftuar edhe para se të formohet koalicioni Alianca për Shqiptarët si unitet, edhe pastaj si Aliancë, dhe gjithkund në shumicën e rasteve, edhe pasi kanë pranuar fillimisht ftesën, kur kanë kuptuar se do ketë përfaqësues tonin aty, ato kanë të rrequr prezencë. Zotë e Gjep, kjo është e vërtet, pse, keni bo, mund të asfigoj, të keni bo, është Zotë e Gjep, keni fjallin, në rëtani. Unë sinqeresht nuk e kuptojt logikshme të ketë debat dy liderve deri sa me fillimin e fushatës, me mbyllin e parlamentit, më nuk ka parti parlamentare. Thotë në fillimin e fushatës gjitha subjekte që garojnë janë barabarte, po të kesh nevoj të ketë debat do duheshte gjithë barcet apo heqet e gjithë koalicionit e takonë. Arsia pse i hik çdoherë Aliameti debateve, dim shumë qartë se është ngjashëm se Gruevski ata i hikin debateve nga se kanë frikë të ballafaqohen me faktet, ajo çështja e tyre. Unë atë çështjen që e kisha lidhur me lirinë e medjave që BDI-ja u asiguron televizioneve shqiptare, po BDI-ja në qeveri nuk është për të asiguruar vetëm televizionin shqiptare, por është televizionit publik MTV-s, i cili cilin e kanë uzurpu bashkarisht me VMR-n, dhe nivel shtetëror duhet të sigurohet liria e media, po absolutisht i sigurt, po sysi mës pati mës jemi sigurt nuk e flasun. I kam lezu vlerësimet e OSBE-s dhe gjitha i kam lezu vlerësimet e shtetarët dhe realitetit që vjen këtu do të... MTV-2 është televizioni vetëm më i balansuar. Po, unë i kam lezu vlerësimet e qytetarëve dhe thotë që shifët shumë realisht. Kjo është rezultati BDI-s. Pikërisht rezultati BDI-s është heshtja e drejtave që shumë subjekteve tjera politike u jepët që dilet në për paraqitje publike dhe përgjithësia e BDI-s nuk është i siguruar televizorit 21 që të ketë emision, se emisionet i regulojnë vetë ata. Përgjithësia është që nivel shtetëror sigurohet liria e shprejës, konform përgjithësisë që e kanë qeveritare. E shprejës dhe ro, jo e pse atëherë kemi, ne jemi më të kritikuarit munges si shtet, munges liri e shprejës. Se për ne BDI është 15 vjetë bushtet, nuk ka asë një medium, kurse ju keni dy mediume dhe cindra tjera portale. Po ne do kemi shumë mediume, eksistenca mediumeve nuk na jep një balansim drejtare, ne po flasim si pushtet. Media duhet jenë të lira, jo partit politike, jo partit politike. Për mungesë lirisë shprehjes tek ne, për mungesë lirisë medjave. Ju duhet të jepni llogari për çdo televizion ku mungon liria e medjave. Partitë politike nuk guxojnë të kenë media. Po nuk kanë asnjë parti politike. Në pushtet kjo është, nuk ka krijuar media. Kjo është shpifje që juve ju shkon përdore. Kjo është shpifje që ju shkon përdore në mungesë të humbjes pushtetit që do e keni pas 11 vjet. Asnjë subjekt politik dalin me televizion nuk janë dalë fjalë. Konform është ta përfundoj zonën më dërhiu. Zoti Osmani mos dërhiu. Ata meritojnë ta përfundoj fjalën. Zoti Osmani mos dërhiu. Nuk do bëj, nuk të bëj. E kuptoj. Të bëjmë rën, sepse do kërkojmë klikun për të arsyes. Subjekt politik ka media. Zoti Osmani dhe zoti Rexhepi do a kthej fjalën. Kuptohemi drejt. Zoti Osmani. Zoti Osmani. Zoti Osmani, ju lutna shumë. Gjithë lutna shumë. Gjithë vlerësimin. Zoti Rexhepi të mbaron. Do të thotë, do të kërkoni shpifje se një subjekt politik ka media të saj me është ul. Është ul. Dim gjithë kujt janë. Është tepër ul, do thotë është tepër ul që nuk ka hije. Por unë këtë kuptoj edhe kretë. Unë këtë kuptoj shumë mirë, kuptoj se friga nga humbja e pushtetit 11 tash do shpifni gjithçka. Do shpifni për çamje. Po unë mendoj që po duhet të jem korrekt, nuk duhet të jem në atë stilin e debateve në Shqipëri ku secili ndërpren. Nuk e ndoshta. Në stilin e debateve të Shteteve Bashkuara të Amerikës ku zonjën e thot vetën dhe të vi atje ku është. Përgjithësia e subjektit që është në pushtet është siguruar lirjen e medjave dhe shprehjes në gjithë territorin. Jo në dy media që kemi në Shqip, por në gjithë territorin. Ati kanë dështuar pikërisht në bazë gjitha analizave që kanë bërë ndërkombëtar
Se Macedonia ka munges liri shprez. Macedonia te shqiptare ta ka liri shprez. Nuk e ndajmë në Macedonia te shqiptare tek Macedonia. A mund ta ndajmë në Macedonia shqiptare Macedonia? Macedonia nishte një përbash. Në Shqipe dhe për shprejnë. Mos kryoni polemika sepse kemi dhe 12 fatin të një do të nisim të 4-5 të flasim për njerë. Nësë është ashtu rejë u ata ditë. Po, jo, ju kom përgjë të bëjmë lamë. Mediumëve. Ju vi kom përgjë një përgjigjëm. Me le. Hajde. Lutë në shumë. Përgjigjë se ja pyte se ja pja së njërë. Asë une, asë televizionja së kushë, se ma hirët e thatë për zdeshta me ndërgjë. Asë një intervjistë me kryentarën tuaj, asë tuajen, asë tuajen, asë me Barcën Alianca, asë njërë si ka marë pytjet për televizionet. Jo, nuk thash pytë jo. E po mirë, se deshta mu së qaruën, se me ndova që ma thatë mu e ma dhej thashtë qarume publikisht. Nuk thash. Mirë, urdrani, keni replikën, mirë, nuk thash pytë jo. Jo, jo, nuk thash. Me dhanë, kështu me para përsa i përket mediumëve që thotë që ka pluralizëm medial tek shqiptarët, asë njëherë nuk është merit e bëdis. Kur ka pluralizëm medial tek shqiptarët? Kujt është merit? Merit e faktori ndërkombëtar, çfarë merit e juja? Merit e faktori ndërkombëtar, një, merit e televizionit që jemi një koqirë sante, që e mundësoj, dhe më tonë, e kemi shprejt disa herë, falimderimet, njësë të njështë, nuk ke pas terë informativ dhe në kontrot plot me djumës Shqipe, kanë qenë bëdis. Është insistimi i faktorit ndërkombëtar që mediumet Maqedoni dhe pasurimi i mediumeve me televizionin 21 që detyruan edhe tek të tjerët të ndryshoj situata. Agjencioni që jep leje për media është me njerëz nga Maqedonia, nuk është me njerëz nga faktori ndërkombëtar. Edhe ku marrin mediat e partive politike leje, edhe ku marrin media të tjera nga shtete të tjera, është ai agjencion ku janë njerëz nga Maqedonia. Saktume, prokurorin speciale, ku shihët qartë direktivat që i kanë pas prej bëdis. Po, janë fakte këto. Dhe vetëm insistimi i faktorit ndërkombëtar. Kjo fushot është dëshmi më e mirë se sa ka kontrol bëdia media. Jo, ju vazhdoni atje ku... Kjo fushot është pasqyra më e pasqyra se cili është korelacioni. Dhe këtu ka bëm mirë për shkak se... Po jo, nuk është merite juja. Së është merite juja? Ju, servisit publik... Ju kërkani fjallin, kërkani fjallin, ju lutë në kërkani fjallin, ju api fjallin se cili për jushën, besë të në. Servisit publik gazetarve, po për gjdo dit i lodhët me ka 100.000 mesaje, me kërcnimet. Asnjëherë. Atë dalim, unë jam përgjigjës për media, pyeti në MTV2, a kam kontaktu unë gjatë kësaj fushate si përgjigjësman media me cilin do në mërë. Mesajët vinë për BDIS. Unë jam përgjigjës për media në BDIS. Shefi shtabit zgjedhor dhe gjithë të tjerët lajmëron dhe u kërcënon, po jo vetë mediumëve, çdo kohë në bujarë. Gjoni punë e me leta, do të ishte po të lëvë vishë të flisën, se di që zdo komunikon një ndryshë. Bitë me roni njështë. Me le, zoti Fazliu. Kote keni. Zoti Fazliu, se keni kërku fjallën, e kërkuj fjallën para josh, e kuptoj për tani mbetëm, do mbesim në lirin e menjo. Shë që është i për që e kam punë? Nuk është merit dhe bëdhisë. As pak. Me le, zoti Fazliu, lutëm shumë. Atë ndalim këtu, e ndalim edhe juve, shojmë, dhe dalim tek, me që po flasim, ka të shumë me një tjera, ka gjasët që të bëni juve koalicion me Besën, dhe juve të bëni koalicion me të tjetërin. Ka gjasët e tila? Për qëfar koalicion? Koalicion pas zgjedhjeve, për shemb. Shifni, fillimisht njerët qytetarët duhet shprehin vullnetin e vetë në 11 vjetor, ne mendojmë se disa iniciativat vogla politike nuk do të kalojnë pragun. E të bëjmë ma qarë, zëtë Osmani, bëni apo jo koalicion me Besën, edhe me PDSH-ën, ashtu pjopis, shumë qartë, bëni apo jo. Ne mendojmë se ideja e formimit partive të reja para zgjedhjeve është ideja për qarje së votës shqiptare dhe e dopsimit të nëzvoglimit të numrit të mandatëve. Pas zgjedhjeve, pas zgjedhjeve. Ne po bëjmë tani, vetëm duat informoj para prakish, se prej para 5 ditve, kur kemi kuptuar se BDI po fiton bindëshëm, ne kemi ndërprer fushatën partive. Po mos të më informoni, ma mirë përgjigjë më një sisa më informoni. Po përgjigjë. Dhe ne po bëjmë fushatë komtare për të rritur numrin e mandatëve shqiptare. Ne vlerësojmë se BDI është përfaqësuesi i shqiptarëve edhe në mandatin e mandatin. Dhe kjo BDI do bëj apo jo koalicion me Besën dhe me Lore Përdëshën? Nuk do ketë nevoj për koalicione për shkak se BDI do jetë përfaqësues i shumicës. Zëtë Osmani, po jo. E bëni se bëni. Mendoj se pyetja nuk ka logjikë. Po nuk ka pyetje të keqe, zoti Osmani, nuk ka pyetje të keqe, mbesëm një. Për qëfar duhet të bëjmë koalicion? A do bënit koalicion me Besën dhe me PDSH-ën për të grumbulluar, ta themi,
votat. Për pikat strategjike kombëtare. Sepse keni mos pajtime, tani du di, një ditë pas zgjedhjeve. Për pikat strategjike kombëtare, ne do dalim pas këtyre zgjedhjeve me qëndrimin një komb, një qëndrim, pavarësisht këto dallimeve që i kemi. Dhe BDI do të përfaqëson qëndrimin një komb, një qëndrim. Jo, zëtë Osmani. Për çështje kombëtare natyrisht se do bisedojmë tre çpo apo jo. Për çështje kemi edhe dy veta që presim. Për çështje strategjike kombëtare, për çështje të platformës politike. Për çështje strategjike tani po. BDI është e vetë mjaftueshme për të realizuar agjendën të cilën shqiptare do ta legjitimojnë në zgjedhjet e 19-dhjetorit. Po, apo jo, zoti Osmani, po mos nuk po duhet polemizuar me juve, keni me njerëz polemizuar, duhet jemi në subjekt. Pyetja është përgjigjja është shumë e qartë. Jo apo po? Për çështjet strategjike të interesit kombëtar ne do të konsultohemi me të gjithë për të mbrojtur interesin kombëtar. Për çështjet apo na japim për përgjigje shumë me për çështjet e platformës nuk ka nevojë për shkak njëse nuk do të ketë nuk do të ketë hapësirë. Po e mbarojmë. Isha shumë i sinqert pyetën që po bëj për secilin prej jush. Bëni se bëni. Shikni, një herë lëvizjes Besa nuk ia dim adresën. Nuk e dim. I bjen ju. Ma tha tash, ju. Nuk ja dim adresën thjesht. Me PDSH-n po ju. Vetëm për çështje të interesit strategjik dhe kombëtar. Për koalicionin. Vetëm i bjen po apo ju. Nuk do ket nevojë. Ne mendojmë se është gabim përgjigje, po jam ku. Po më jap përgjigje. Po është gabim përgjigje, po jam. Ju lutem, tash ti jam. Po le të fazi lutem shumë, ja. Do të fazi po është. Unë jam shumë i qartë. Nuk mendoj që shqiptarët duhet të kenë një parti politike ose një koalicion për shkak se humb ideja e konkurrencës edhe kontrollit ndërsjell. BDI do të përfaqëson shqiptarët kurse PDSH ose cila do të bën. PDSH do të bën. Jo, do të bën. Sa parti fjalë, të mos. Ju lutem shumë, ju lutem. Zoti Fazliu. 5 minuta shkoj po. Jo, po e di, po nuk po du me marr gjithë atë kohë. Bomba mat folklorizëm për rritjen e mandatëve 20 deputetë i kishit çfarë bëhet, po janë 80 dhe 123 BDI-stë janë. Kështu, siç keni bën ju, kot e keni. E vlerëson popull. Kot e keni, kot po. Vlerëson popull. Ne kemi bënë koalicion me LRPD-shën. Çfarë do vlerësoj popull? Ne kemi. Kështu, pyetja si është për gjithë edhe për mua. Po som shumë. Ngatro. Ja lutem shumë. Po, ec ashtu. Bëni koalicion. Se ai ishte sikletë dhe me dash ai të bëhet, tjetër nuk bëhet me te, me BDI-n. Ne kemi koalicion. Kështu. Ne nuk bëjmë, dhe të bëjmë me gjithë koalicion, përveç me BDI-n. Shkurt, Shqip. Pandi shumë. Unë tash ishte e thirë në disa pika ndryshme. E para, se kuptoj, sincerisht, nuk e kuptoj logjikën e Bojar Osmanit që t'i vlerësoj e partit në vaja ose të vogla, se nuk e di cila është njësia matëse për t'a vlerësu një subjekt politik. Në historinë e demokracisë kemi se e sa partijet cilët janë formuar dhe zgjedhjet e para kanë fituar bindshëm ato zgjedhje. Edhe tash ky vlerësim unë e kuptoj se është nga friga. Edhe flasim për liri shprehjes e cila është megjithatë është në mungesë. Se po të ketë, sinqerisht, tash ndonjëherë po duhet të themi edhe të bëjmë analizat, po të ketë Maqedoni liri shprehjes. Bujar Osmani dhe partia e tij do kishte dhënë liri shprehjes për dënumë të monstrës, ta deklarojnë atë pafajsinë e tyre. Këto u kanë heshtë me një kandidat mbyllur, me një dëshmitar të fshehur edhe nuk e kanë dhënë asnjë mundësi më të vogël që ata të deklarojnë për fajsinë apo pa fajsinë e tyre. Ajo është dëshmi më e madhe. Jo, ajo është dëshmi më e madhe. E dyta, adresa e Besës është shumë e qartë. Adresa e Besës është populli shqiptar, është Besa shqiptare dhe Besa vjen në atë moment kur paraqitet pabesia. Pabesia në këto 15 vite në BDI është paraqitur një herë. Mund pafund raste mund të numërojmë ne paraqitjen e pabesisë të BDI-s dhe sinqerisht ta vlerësosh një subjekt politik i cili ka ashtu paraqitje voluminoze në çdo debat, ashtu paraqitje voluminoze në çdo tubim, ashtu paraqitje voluminoze në çdo takim me qytetarët, edhe pse është shumë e re, ndër më të reja llogaritet, por ajo është nga friga, është nga humbja e pushtetit që gjithsesi do e kenë pas 19 dhjetorit. Nuk e them këtë se unë e dua, e them këtë se ky popull e don, dhe se me vërtetë e shef një shpresë, po, vetëm ta kryj fjalinë dhe do ja përgjigjen atje se po, do e mos me nga pyqet po hapo, do thot. E shef ky popull si një shpresë reale dhe me çdo subjekt ne konsiderojmë që vetvetiu do jemi fitus këtyre zgjedhjeve, po me gjithat, për çdo çështje e cila do të angojë interesin shqiptar këtu, do jemi në gjendje të bashkëpunojmë, jashtë asë me BDI-n. Me këtë garnitur të BDI-s, ne nuk futemi në bashkëpunim, nga se ata du t'japin logari, por shumë dame të bërë gjatë tyre 15 vite. Pra thëni, se do bashkëpunoni? Edhe me PDI-shën, edhe me koalicionin... Nga gjdo opcion tjetër mund të bashkëpunim. Alianca për Shqiptarët. Mirë juve?
pastaj do e kthe fjalën për replikë zoti Osmani, edhe ndaleni drejtën se s'u bë replika ndaj. Vazhdo. Po ja, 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 ja. Ndaleni, ndaleni se duhet mban kontroll. Urdhroni. Nëse më lejoni shkurt vetëm një digresion në lidhje me mënyrën se si shprehet bujari dhe si ndërhin edhe si paraqitet se BDI 5 ditë para zgjedhjeve ka shpallë fitoren. Unë mendoj se vetëm në Korre të Veriut mund shpallet fitoria ashtu pa u mbajt votimet, festojmë. Po kjo tregon se nuk lejon një fjali ta përfundojsh. Kjo arogancë tregon se funksionarët e BDI-s vetëm para shqiptarëve tregojnë arogancë edhe ndërhyjnë në fjalë, ndërsa aty ku duhet para maqedonasve sillen ashtu si sillen edhe siç e kemi dëgjuar të gjithë nga publikime. Domethënë edhe unë edhe ty. Më thoni, do bëni koalicion Alianca për shqiptarët me PDSH-n? Alianca për shqiptarët, me BDI-n? Alianca për shqiptarët është e sigurt se do të e merr besimin e qytetarëve shqiptar, do ta merr verdiktin e shqiptarëve dhe mandatet do të ketë, domethënë, legitimitet të, për t'i përfaqësuar shqiptarët dhe që ditën e nesërme do t'i ftojnë të gjitha subjektet politike shqiptare që kanë përfaqësues në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë për të ulur dhe për të formuar një front ose një blok shqiptar që kundrejt blokut Maqedonas ti paraqesim dhe ti shqellojmë të zgjidhim problemet që i kemi mes shqiptarëve dhe maqedonasve. Kuptohet se ne kemi thënë me përjashtim apo pa përjashtim. Me përjashtim, domethënë këtë kemi thënë që në fillim se me këtë nomenklaturë qeverisë, TVMR-s dhe TBD-s nuk bëjmë koalicion pa dhënë llogari për veprat që i kanë bërë deri tani, të mos i numroj domethënë për keqbërjet, për keqpërdorimin e pushtetit dhe vepra tjera të korrupsionit, kriminalitetit organizuar e kështu me radhë. Tash nëse mund të jap. Vetëm ndalen një ditë se morët fjalë. Po. Domethënë kjo ideja e konfrontimit vetëm me BDI-n është spin i pastër i PR-it për të futur në ligë me BDI-n. Domethënë ju e shihni gjithë fushata bëhet me BDI-n dhe kundër BDI-s që tregojmë se ç tre po tash. Ja, të dëgjojmë, lutem. Tham që s'po ndërhyjmë, të dëgjojmë, fani. Kjo është për tregu se ne jemi në një ligë me BDI, nuk janë në një ligë me BDI, për shkak se BDI është një strukturë e organizuar, një strukturë me bagazh të madh politik, edhe ushtarak natyrisht me të bëma të mëdha për shqiptarë, edhe me një platformë të qartë për të ardhmen dhe synimet nga duam të shkojmë. Unë thash se ideja e paraqitjes partive politike ose ideja e instalimit të konceptit qytet-parti, në çdo qytet formohet nga një parti, e keni tash parti në Dibër, parti në Shkup, parti në Struk, parti në Tetovë, në Gostivare, kështu me radhë, është ideja e përçarjes shqiptare, që ata të meren me probleme lokale dhe mos të fliket një zë që do të paraqitet në emër shqiptare. BDI e ka sfiduar këtë mentalitet të përçarjes të cilët pak është edhe pjesë e jonja, po pak është edhe stimuluar nga të tjerët, për atë nuk e di adresën e disa iniciativave të reja politike. BDI do të merë shumicën e votave, shumicën absolute të besimit të qytetarëve dhe do të jetë mjaftueshme për të prezantuar interesin e tyre, të jetë zëri i tyre më i fuqishëm në qeveri dhe duam natyrisht të ketë edhe opozitë konstruktive e cila do të jetë korrigjues. Por për shqiptarët nuk është mirë të ketë 3, 4, 5 opsione për shkak se e përçojmë votën. Kemi lutur, i kemi insistuar sinqerisht që ata të bashkohen bashkë, që PDSH si deri atëherë më e madhe ti mbledh për edhe vete, edhe të ballafaqohet. Duhet kemi një kufizim. Atë ndeshta tashmë një me Bashkimin Demokratik për Integrim. Nuk pranuan bashkohen për shkak se nuk e kanë qëllimin për të bashkuar. Apo se do bëjmë ekran me nuk e kanë qëllimin për të bashkuar, prandaj ne vazhduam kështu vetëm. Edhe atë përgjigjen e Zotit Osmani, më besani. Nuk po duam ju ndërprej, po mos të bëjmë, mos të bëj, ju lutem shumë bekem, zoti Rexhepi, zoti 3-1 dhe ju të merremi vesh. Të merremi vesh. Zoti Osmani, zoti Ismaili, zoti Fazliu, ju lut na shumë, të bëjmë shkurt, që të kuptojmë mos bëjmë fushat, se këtu jemi me gjithat për të bëjmë një analizë të asaj se a do bëhet, as do bëhet. Për pyet shkurt të mish, urdhroni, për ju japi fjallin, pas të zotit Rexhepit, që mos të amaru në kohën në televizionit. E përmendi për shumë, bujarë. Shumë letë e kam më vesh me hesh, për së përdu me hesh, se përdu me pas debat cilësor. Pa, ju, BDI-ja, do t'i humni këto zgjedhje, vetëm për Partisë Demokratike Shqiptare. Dhe e dinim se do t'i humni këto zgjedhje. Për shkak se ju mungojnë rezultatet. Për shkak se jo vetëm që ju mungojnë rezultatet,
po situata të këshqiptarët është përkeqësuar shumë keq. Për shkak Kumanovës, Bujar, do t'i humni zgjedhjet. Për shkak Monstrës, Bujar, do t'i humni zgjedhjet. Dhe ju, vetëm këto dingjarje t'i kujtoni, asesi nuk e keni marrë mësimin. Shkoni aktorët kryesor, njerëzit e tyre, prap i vendoni për Monstrën që janë t'implikuar, që dalin pres konferencë me Gordana Jankulovskën, njerëzit e tyre ju i vendoni familjarët e tyre në lista për deputet. E dini çfarë dhimbje është për ata njerëz pafashëm që janë burgjeve, Bujar. E dini Kumanova ende nuk i shëron plagët, për shkak se shqiptarët e dëgjove lajmin e fundit i ka vënë zgjarrin në Island, në shqiptari Shkupi se nuk do të kthehet këtu. Për shkak se u keni bën jetën zez shqiptarëve dhe i keni detyruar që të largohen prej këndej. Për shkak se keni pas numër rekord të deputetësh, 20 deputet dhe tash më thot mos të humbën vota shqiptare, mos të humbën. Kot është, ju ishit ata që e degraduat çdo gjë që është shqiptare për hir të interesave personale të një klani të ngushtë të BD-s që ka bën qindra miliona euro. Bujar, si është e mundshme? Që të flasim, bekim për universitetin e Shkupit. Universitetin, flasim për dy vende. Atëherë, mos po kuptoj seriozisht. Profesor, që ju kërcnohen dhe ju ka nosen studentëve, se cili projekt libre. Zoti Fazio, qëllimi i opozitës është. Zoti Osmani, ti se mbaroj se mandi do më kërkoj ku? Jo, mbetën edhe dy nëse kështu vazhdoni ta shojmë atëherë debat. Dëgjoni, ju keni ardhur me vullnet të lirë këtu dhe besoj që nuk është vojën ta tek nuk e besoj që keni po si doni ju. Zoti, po, e keni zoti Fazli ju. Zoti Osmani, lutem shumë. Ju lutem shumë. Dëgjoni, më thotë zoti Rexhepi do të shoj debatin se veç juve do të po vjen. Çfarë bëj tash? Si keni dhuruar? Ti respektoj. Ti respektoj. Unë do të kemi flas. Keni vjet të gjysëm me këto. Zoti Rexhepi. Unë po flas për parime do të flas. Po të kuptoj. Po besoj edhe ju mund kuptoni. Po ndërhyni po. Nuk e mbaron ndërhyni pas unë asnjë nuk e kam ndërhyr. Bekim unë sa po intëm ndërhyr. A e tha po intëm. Po kuptoj ju lutam mos bëjmë fushat në studio. Ju lutam shumë mos bëjmë fushat. Nuk është fushat, këta janë gjëra të vërteta në Islandi ke shqiptarët. Është fushat. Në rregull, nuk jam unë subjekt. Është fushat, Kumanova është realitet, është fushat. Nuk jam unë subjekt. Monstra është realitet, Sopoti është realitet. Nuk janë fushat. Me leje bekim këtu tash. Duhet të thonë. Zotëri Xhepi pastaj sinqerisht po mendoj që t'i japim një farë kulturë debate se ndryshe kështu po fillojmë. Po na të po themon në lutje na shumë nuk e kam princip ndërhija, po të fillojmë ndërhim s'kemi fituar asnjë sen. Deri tash po dojmë ta krijojmë një kulturë tre debatit. BD-ja apo në këtë rast Bujari është objekt i sulmit, jo se kemi personalisht me Bujarin, se 15 vjet janë pushtet ato. Ne nuk mund të merrem me partitë opozitare, se nuk do të ishte e ndershme si e tillë. Mirpo përçarjen e votës e ka filluar BD-ja në 2002-ën, se ka qenë partia e katërta në themelim të saj. Po të kishim pasat ndërgjegje kombëtare, për cilën sot tash ata trumpetojnë, këtë përçarje do e kishim penguar që në 2002-ën me faktin që nuk do të kishin lejuar të bëhen subjekt politik. Në anën tjetër, sot ne nuk kemi problem me përçarjen e votës. Shteti apo shqiptarët në këtë shtet kanë probleme me drejtat elementare, njerëzore, kombëtare, me drejtat arsimore, kulturore që BD-ja u ka humbë gjatë gjithë kësaj kohës. Po gjithë ajo ka humbë. Mjafton ju të shihni Universitetin e Tetovës çfarë gjendje e keni sjell. E keni partizuar skajshëm a du t'u citoj unë fjalët e Xhevat Ademi se çfarë thoshte në përgjimet? Si e vlerëson taj Universitetin e Tetovës? Si e a du të acitojnë e pse u ravet Universitetin e Tetovës u rangum më i fundit në Maqedoni? Fa juaj si bëdi. Juaj sjellët në situatë arsimore. A du të ju shetisë në për shkollat e shqiptare, në fshatra e shqiptare, ta shifni qëfar gjendjet mjerushme janë? Pa, apo të ju shënë shkollat të maqedonase? Ta shunë e kom, unë e flasë në aspektin arsimore dhe në kërkon. A te po du të them. Mund të jeshtë tre herë atë cilë se cilë e ka dritën e vetë. Dëgjani, do mdo të shkaj. Për shembull, të marrë të bëdi, jo, treplikoj. Se kam baru këtë rast, mund të vetëm se moderatorit mandanë, mund se kam baru fjallë.
Atere, ju lut shumë, ju lutem shumë, zotin e gjepi, veç pak, se përdu me folë. Jo, jo, ju e fjallin e kini ju. Ju dhe përfet, unë ju japi fjallin. Unë e marë, unë e japi fjallin. Zotin Ismailis të Osmani, po e bëjmë shumë borishone, për shok të që përdu, me bënu taj merë për se cilin për josh për me folë. Urdrani, ju kini fjallin. Nuk përdu që të vim në situatë me të vërtet flasë si politikan. Unë përdu flasë si njeri, flasë si shqiptarë, si qytetarë. Si e ndjen, si e ka ndija i këtë pushtet, deri tash 15 vite dhe si e shef zgjedhën nga këto halle. Po të futem e në Likurin, çdo qytetari shqiptar, ndash aspektin arsimor, ndash në rajonin e Kumanovës, apo të Likovës, apo deri në Dolneni, ta shofim si ndihet ta shqiptar në manastir. Nëse në Shkup kemi probleme ne me ndjenjat kombëtare si shqiptar, mund të imagjinoni si është manastir. E ku t'i adresojmë fajin? Unë nuk muj partiju opozitare t'i adresoj këtë fajin. Dhe mos është pushtetit zonë. Më falë një zëti Ismaili, zëti Regjepi, se dhe mu më përzit është maj djath, maj djath. Bujari ki një minut këtë lutë në shumë, që po e vrej, që po mba me gjesht tash. BDI në vitin 2002 nuk formoj me njëherë parti, po inicoj këshilin koordinus për t'i mbledh gjithë parti bashk, për t'u bë bashk, sigur që sot kërkojmë bëjmë bashk. Të njëjtit njerës, të njëjtit njerës dhe njëjta frym që e përqau atëherë këshilin koordinus, gjdo zgjedhje formon parti të reja në të cilët... Po pse nuk u sakrifiku për popull, mësë mojë parti politike? Të njëjtit njërës të është gravitojnë prej parti i parti, edhe të iniciativa jua janë të njëjtit njërës që në 2000... Se bërgjia mësë i sjellit prej marësit, i ka përdëshëm, përpëdë i ka njërzit. Të njëjtit njërës që në 2011 në formun dërën, të është formojnë parti të rejtë. 2011, në 2011 në ishte dërëja, të është. Gjithmon një vjetë para zgjedhjeve për të përqa votën shqiptare, për të humbër numrin e mandateve, pastaj fikin dritat në ditën e zgjedhjeve dhe zhduken. Kjo neve në shqetson. Për këtë arsye ne thamë bëhuni ju bashkë gjithë. Edhe nëse duhet fitone bëdi. Po pse ju nuk u tërheqen nga garët të një e plika e dytë. Flasish për arsimin sot, kur kemi nisë para 10 vjetëve me një universitet në përpodrume. Me 10 vjetëve, mëse bënet ju, mëse bënet shtullin ju, mëse bënet shtullin ju. Dëgjani, të ndëruar, të ndëruar... E legalizoj gjakuja ti dëshmori të tjene 94... Regjia, bestoj si me regjim, po kuptohem i tash, mi shumë. Atër e regjia, tutëm kamerat ka unë, dhe toni vetëm ka unë. Të kuptohem i shumë të ndëruar zotrin. Zotë Osmani, Zotë Osmani dhe të gjithë juve, kuptani, i thash e bëm nga një minut. E bëm nga një minut dhe nga një minut dhe njësim. Shkoj një minut. Ordrani. Nuk është problem. Më skandalozë është. Nuk është gabim teknik. Nuk është gabim teknik. Êshtë. Nuk është për ju problem. Ore. Dhe. Bëdhia i ka bata, dy universitetet. E ke pas, kush e ka legalizu, si u ka bata. Tre paralele gjunë Shqipe, kemi pas para 10 viteve sot. Sa ke mjekësi? Sa paralele mjekësi ke ti? Nuk ke shkollët mesme të cilën... Sa shkollat mesme shkup ke? 33 sekunde. Sa shkollat mesme shkup? Vesh të bëjmë fushatë në zima. Përgjigju Shqiptarve me argumente. Sa shkolla Shqipe ke në shkup? Kjo replik ka dhe 20 sekundeve. A kemi më... Sa shkolla Shqipe të mesme ke në shkup? Sa? Atë sa kemi në z Ske shkolla, një shkollë të mesme. A kemi më protesta për shkollat të mesme? Ti, tekstet shkollore të tjo fëndojnë fëmijët shqiptarë, në baza etnike, dhe ti thuj se ne kemi bërë dhe qka? Bekim, shkoj një minut. Apo pajto është lutë në shumë? Edhe juve, po pajtoni që shkoj një minut. Zote Ismaili, kini fjallin, urdrani. Një fanderet. Kërkojnë djesë që lash me pritë. Kërkojnë djesë është... Po e shofë që është faj të kunë, me gjithatë këtë rasë, pëse nuk po më respektojnë zotrinë të emi në studia. Urdrani. Unë me sinceritetin... Po se kur t'ju kërkoj fjallë më ndalë, t'lutë, ju lutë në shumë, si ka plëtranë. E kuptoj, po e kuptoj, e kuptoj, po edhe ju durime më kuptu mu. Mirë. Mund është më bësh parazojsh mu, të është nëse tre... Nuk është për mujnë i të gjithë barabarë, zëtë ju smani. Kohën ju japi si cilit njëjtë. Ju japi si cilit kohët e njëjtë. Ashtu ju kom bëhet gjatë gjithë zgjedhëve. Ju lutë në shumë, ma këtë një respektin që ju kom dojmë për këto 4 javë. Zëtë ishme ili kini fjallin. Urdrani. Ju falënderit shumë, me të vërtet ju falënderit që ma dhatë fjallin. Me sinceritetin më të madhu them, se të kisha ditur se kështu do zhvillohet debati, unë do kisha menduar atë vija, jo. Me të vërtet është nivel shumë i ullët, do i kisha lutur bashkëvisë, duhet se së paku të dëgjojme. Mundësisht. Së paku të dëgjojme për hirë të shikuesve, që të munden edhe ta të në dëgjojme. Unë e kuptoj se Zoti Osmani është në halë sante, unë e kuptoj se përfajsuesit e tjerë që janë sa më të rallë,
që dalin për të mbrojt politikat e BDI-s e kanë rand. Unë e kuptoj edhe deri diku cinizmin se kanë dalë disa iniciativa qytetare, të cilat pastaj në Facebook shkruhet se do i djekë që kanë 50.000 vota, dhe ku është logjika disa iniciativa të vogla të djekin mbi 50.000 vota, e kështu me ratë. Dhe zoti asë njëherë të mos jemi në ligën e BDI-s. Asë njëherë më. Për shkak se BDI ka të reguar se në cilën ligë është të lojtë. Tani më qytetarët e din sakt se ku çfarë politika ka bërë dritash. Unë mendoj se për momentin në Maqedoni, si shqiptar, për të bërë politika antiqeveritare, është njëkohësisht shumë lehtë, po edhe shumë rëndë. Pse, t'ju them? Është shumë lehtë për shkak se çdo qytetar, nga më i vogli deri te më i vjetri, më plaku, e ka kuptuar, i ka kuptuar të bëmat dhe zezat e BDI-s. Dhe nuk keni ju nevoj asë njënit tja spjegoni se kush është i mirë ose kush është i keqë. Si, a ka mundësi vetëm të dëgjojme, të lutëm? Është mirë të konkretizojme, jo veç me konstatime pa... Po, nuk do të ndërhyj edhe nuk të kam ndërhyj, të lutëm, të trego pak respekt dhe nivel. Unë të kuptoj se e ke randë, bujarë, me të vërtet kuptoj se e ke randë. Kjo është cinizëm. Me të vërtet. Unë e kam si çështjen të bisedojmë, jo me propozim. Nëse më lejoni ta vazhdoj. Ismail urdhoni. Do të thonë, është lehtë për shkak se ne për çdo ditë jemi përballë me qytetarët dhe të gjithë, edhe ata që shkojnë në përtubime të BDI-s, edhe funksionarët madje e kanë të qartë se BDI dështoi në të gjitha frontet, në të gjitha pa përjashtim. Po njëkohësisht për të bërë politikë kundër pushtetit për momentin është shumë rand. Për shkak se pushteti po keq përdor deri në skajshmëri institucionet e shtetit, organet e rendit, shërbimet e ndryshme për të bëu presion të gjithë atyre që nuk mendojnë njëjtë si pushteti. BDI po përdor njëjtë si VMRO mjete financiare që janë marrë në mënyrë të jashtëligjshme nga qytetarët kundër qytetarëve, qoftë nëpërmjet mediumeve, reklamave dhe larjes së trunit, qoftë nëpërmjet tentimit për të blerë vota nga qytetarët, për t'i shantazhuar, rastit që tani më ne i kemi paraqitur edhe në KSZ, edhe në OSB, edhe në organet tjera. Do me thonë, në qoftë se ju nuk pajtojni me politikat qeveritare, për momentin ju jeni të përballur me një sër kërcnimesh, shantazhesh e kështu me radhë. Mirë po, unë po ju them një gjë. Këto zgjedhje, e thash më herët, nuk janë zgjedhje normale, zgjedhje të rregullta ku qytetarët, posaçërisht shqiptarët, do bëjnë përzgjedhje politike mes platformave. Do përcaktohet. Kjo është një referendum për të dhënë shpresë për gjithu gjenerata të ardhshme në Maqedoni ose jo. Pas të dieles, shumica absolute e shqiptarëve në Maqedoni do e dinë nëse këtu do ketë shpresë ose jo, ose duhet shpërngulemi të gjithë në Island, madje edhe me rrezikun ta djegim veten vetëm mos kthehemi këtu. Me qartë. Faleminderit shumë. Kërkohet fjallën, pastaj... Shkurt me, bëj, ja ku e bën, me, ju lutëm shumë, po përmbahemi një minutët, si zotrin për ju lusë, ti përmbahemi një minutët. Këto zgjedhje ishim pasqyra më e mirë e relacionit që kishte BDI me mediat, relacionit BDI me qytetarët, BDI me fushatën në përgjësi. Nëse ka qenë dikush e sulmuar prej mediave, prej portaleve, prej... gjitha atyre instrumenteve që këto parti opozitare i kam përdorur, kjo fushat është ajo pasqyrë, ajo reper. Thash që në këtë fushat BDI nuk është marrë me shpifje, nuk është marrë me ofendime, kemi dhënë llogaridhënie të qartë dhe kemi folë me numra konkret. Kemi thënë se vetëm 2 muaj të fundit kemi hapur 2000 vende të reja punës me investimet e huaja nga Kërçova në Strug dhe në Tetov. Kemi hapur universitet të ri dhe kemi rrumbullaksuar infrastrukturën arsimore dhe tani këtë mandat e shpallim mandat të cilësisë në arsim. Se ne kemi filluar nga minus, nga zero, kemi ndërtu temelet e sistemit arsimor, tani po shkojmë në cilësi. Më falni shumë, ju shkoj koha, se do i bëjmë, se kemi edhe pak minuta deri në përfundim kësaj fushatës, të rëgjë përndërni. Koha juj? Të fliqë për cilësi në arsimit, të fliqë për nivelin e lartë, cilët këto pretendojnë të arsimit, më një situatë kur i mbyllë 7 paralele
disperzuar atë Universitetit e Tovës, për t'hap në Universitet 3, në objekt pas një vendim qeveritar, pa as një vendim bugjetit, jo qeveritar për një objekt t'il, është jo cinike, për është më dopë se cinike. Dëvish në situatë fliç për Universitetin e Tetovës si viti arsimit, kur është ranguar, e përsëris, në instanca ndërkombëtare jo tonë, është ranguar se Universiteti i fundit, më i dopë në Maqedoni, edhe atëherë është më tepër se jo reale ta bësh një krahasim t'il, dhe BD-ja këtë fushat pretendon që e bën me aspektin e liris mediale, mi pa aspektin e liris njërzore, është më te përse dhunshme. Unë mund t'ja numroj rastet që t'jam paracitur në polici, dhunës që janë përdor në administratorve, prej dhudhecve dhe drejtorve pikërisht BD-s, dhe ato raste shumë shpejt dhe dalin shesh. E shumë respektuat kohë. I lutëm shumë, zëti Fazit, pas e ju japi fjallë. Urdan, zëti Fazit. Tash fushat e kuptoj ka problem me zerot dhe përponsimet që përmenit dimi punsim. Kur gja në s'keni ba? Ujarë, hiq. Hiq s'keni ba. As një projekt s'keni ba, as një punsim s'keni ba. Dhe për një shembul konkret, ju e kishit qashin këtu dhe në vend që ministrat e ekonomis të tre prej qajirit, ndajnë mjetët për të revitalizu qashin, keni shku, keni ndërtu prej fillimit një makedonsko etniqko selo, makedonsko etniqko selo, keni arxu gjitha të mjetët të pa qashin atje. Dhe e keni falë dikuj për 2.000 euro. Dhe dhe keni arxu 3 ministra për qajirit 8 milion euro. Ju s'keni ba asgja. Ju s'keni ba Universitet Bujar, ju keni ba Universitetin Gocë Delqef. Këtë tash, këtë jo Gocë Delqef, këtë trivin që ishtë për mbrojtje dhe siguri. Dhe në kuj përjashtojnë gjithë shqiptarët. Universitet shumë i rezikshëm për shqiptarët. Dhe për arsim, mos flit se katastrofë, shkolla e Nerezi dëmanton. Qati që u binë bikovë, dhe ju luni Makedonska Prva Liga, kush kur zdo të luen atë luaj? Zotë e shkoni replika, e shqiptarë. Veç fakti se krejt debati silët rrëth BD-s të regon për që tentimin e tyre të hinë ligën e BD-s, asë njëri këtu nuk flet, asë njëri prej tyre deri tash nuk tha asë një fjallë se qka do të bëjnë. Me dhe në të gjithë miren me BD-n. Kjo është rezultat se, kjo është dëshmi më e mirë se ne kemi dalë me një opozit pa ide, me një opozit e cilja miret vetëm me shpifje, me konstatime pa numra, me konstatime arsimi Shqip qenë ka në gjendjen më të fështirë se kur. Arsimi Shqip nuk ka qenë asë një herë më i mirë në historinë e Maqedonisë. Ndoshta nuk është në gjendje ideale, po në krasim me gjdo vit në të kaluarë nuk mund krasot. E njëta ndodhë me krason e administratën para BD-s dhe pas BD-s, krason e policin para BD-s dhe pas BD-s, ushtrin para BD-s dhe pas BD-s, komunat para BD-s dhe pas BD-s, gjuhën Shqipe para BD-s dhe pas, përdorimin e flamurit, infrastrukturën, investimet e huaja. Po flasim për projektet e BD-s, se askush nuk ka ide, edhe prandaj populli nuk vlerëson ata të cilët vinë të pas një platform dhe pa një ide për të armë. Zgjedhjet janë për të armë, nuk janë për të kaluar. Ju shkojnë një minutë, urdroni, zisme një kërkot fjallën juve, pas taj do shojmë tani se qëfar kanë thënë në intervjuës të tyre për bashkëpunim me Palën Maqedonasi, prijeset, lideret e partive të uaj, në gjithë. Dhe e kini këndër replikë pas asaj, lutëm shumë. Dhe i shojmë ato se na i ku koha dhe nuk kemi edhe shumë koha. Êshtë 11:22. Êshtë 11:22. Bekim, po mos, lutëm. Te mbarojmë këtë punë, dojë marrësht një minutë. Bekim, dojë marrësht, e fitove, e marrësht një minutë, edhe juve një minutë e dojë mbyllim të pjesë. Mirë, ta dëgjë. Bekim, po të kuptajtë. Ta japi fjallin, bekim, ta japi fjallin, besëm. Urdrazit Unë desha të replikoj në pjesën e investimeve të huaja që e tha Bujari, që në kanë hapë vetëm për 2 muaj e tha edhe kryetari i ti 2.000 vendet punës në zonat e lira ekonomike. Unë me sa kam informacione, në teren është vetëm një zonë ekonomike hapër në Tetov dhe popunohet për dytë në Kërqov, ndërsa në atë në Tetov, shumica absolute janë të punësuar Maqedonat që bartën nga qytetet tjera. Nuk dua të shtoj ma tepër, për çështjen e ekonomisë tek Maqedonasit dhe Shqiptarët është temë shumë e madhe, po vetëm të replikoj shkurt në disa pika që u përmendët. Përmendët arsimimi si për orë hapja Universitetit Nana Terez. Kryetari ti
pa thënë në një televizion nacional se nuk do ketë ish politikan dhe politikan aktiv aty. Sot e shofim se ai institucion është hapur thjesht për propagandë parazgjedhore dhe aty janë futur të gjithë strukturat politike të BD-s që kanë qenë ose vazhdojnë të jenë aty. Domethënë është një strehimore. 1081 projekte nuk janë askund. Kemi investime në infrastrukturë vetëm në pjesën lindore 380 milion euro për autostradat, ndërsa nuk është hap një rrugë e fshatit ose për Kosovë. E mira e gjithë kësaj situata është ta përmbylli se kësaj politike ta mbaroj fjalin, i ka ardhur fundi dhe ditën e diell do vije ndryshimi. Faleminderit. Po kam konsiderat shumë më shumë da ju sepse ju më spaku folët dhe di që do më mbashim. Po, keni edhe juve, edhe zot, edhe ju, e pastaj me juve do të mbyllim këtë pjesë të flasim, do shkojmë në deklarata. Vetë po duam të marr pëlqimin. Po pajtohemi këtu, do shkojmë tutje. Këtë round 3 vit ajnë edhe do shkojmë në atë që tha Muhameti, ajo është edhe realitet se të krenohesh me 12 punësum nga cilët shumica absolute janë Maqedonas. Dhe ta krahasosh se po të llogarisim do ishin shqiptar, ta krahasosh me deklaratën e Gruevskit ku thotë që Maqedonia lindore ka bën mbi 55.000 punësime, edhe atëherë mund ta djesh ku është BD-ja në këtë rast. Ta krahasosh se administratën ndryshimin e policisë e ka bën BD-ja, është me të vërtetë për mua është jo logjike, jo as politike, as demokratike nuk është deklarat, sepse ndryshimet në Maqedoninë, administrat, ndryshimet në gjuhë, përdorimin e gjuhës, ndryshimet në polici i ka bën marrveshja e Ohrit. Dhe marrveshja e Ohrit ka qenë shumë para BD-s. Do të thotë ka bën marrveshja e Ohrit. Atë jo, ka bën marrveshja e Ohrit. Lufta, ja, lufta ka qenë merite çdo popull, çdo subjekt, çdo po më merrni sekundat këtë rast. Po më merrni sekundat këtë rast. Jo, jo, është Ismaili. Çdo subjekt politik. Mos ja merrni meritën e popullit ta përvetësoni për vete. Do të ishte shumë e pandershme nga ana juaj. Luftën 2001-shën e bëri populli shqiptar, marrveshjen e Ohrit e bënë subjektet politike ke konform saj dhe BD-ja ishte pasojë dhe u desh ta realizojë marrëveshjen e Ohrit me 2004. Sot jemi 2016, askund si më. Shkoj ku, faleminderit. Kemi zotin Fazliu, do juve do e mbyllni këtë debat i fundit e pastaj do shkojmë në deklaratë. Ashtu ju lutam. Po ju luta si zotri një thash. Bani me tri fjalë tash keni edhe të mbarojmë. Urdhra bekim 1 minutë jote. E kuptoj kur flet për policinë, se me policinë janë bën shumë afër dhe ju duhet për të hinë nëpër vendbanimet shqiptare, se për ndryshim është vështirë të hinë nëpër vendbanimet shqiptare. Bujar, 95% e vendbanimeve shqiptare prej Likov e deri në Struk, poshtë, nuk kanë të rregulluar sistemin e ujë sjellësit. Gjitha burimet e ujit janë nëpër këto vendbanime. Dhe leje që është me keqja, jo që se kanë të regulluar sistemin ujë sjellësit, pa ato burime që gjendin ati, eksploatohen dhe ju merën dhe qohen në për vendet dhe qytetet Maqedonës. Për çfar rezultati fletë? Pse, a e keni pyet vetë ndë njerë, a e keni diskutu ndë njerë në brenda në parti, pse nuk ka asnjë metër autostrat me vendkalimet kufitare që lidh Shqiprinë dhe Kosovën? A e keni diskutu ndë njerë këtë gjënë parti? A e keni diskutu pse qajiri rrugët i ka gropa e loq? Pse të bëni asi projekte qesharake të bëni një 20 cm asfalt dhe të tjera ta shifni se si ndryshon parasive të juaj komuna qendër me qindra miliona euro. Me kemi falendeshëm, shkoj koha. Të gjëra juve nuk ju kanë interesu. Zotë Osmani, keni kohën në juj. Falendeshëm, dalin e dritën se po mendojmë asit ton kohën që keni replika. Dalin, se duhet me pas replik në dikuj. Kam përshtypjen se jam këtu para tre analizve të cilët analizojnë punën e BD-s, jo para partive të cilët duhet t'japim platformë për të dielën për qytetarët, po do flasim për projektet e BD-s. Vetëm kompania amerikane në Tetov, në zonën e lirë ekonomike në Tetov, hap më shumë vende pune se gjitha kompanit në Bunarxhik në 10 vitet e fundit. Edhe në Kërçov është investimi amerikan, edhe në Strug është investimi amerikan në fushën automobilistikës. Mos të harojmë se në komunën, bëjmë krahasim komunën e Çajirit dhe Qendrës. Komuna Qendrës e ka pas çështjen e infrastrukturës nëntokësore të rregulluar dhe ata kanë nisë vetëm me makijazh të qytetit. Komuna, ne kemi nisë gjithçka nga nën... Kemi nis nga infrastruktura nën tokës e cila nuk shifet, kanalizimi, ujësjellësi. Mafia urbane, uzurpim të... Ma lejom tash ta përfundoj. Ta i merin dhe alove të mjullë shto. Ne, ma lejom ta përfundoj se po më fundoj. Bekem e shpa të keshëm. Ama atër do vazhdoj shte... Tutëm shumë bekem e pa të konë. Urdra.
Un kam theksuar dalimin ndërmjet lirisë dhe barazisë. Ne me marrëveshjen e orës vetëm kemi fituar të drejtën të futemi në garë, po ne kemi nisur 50 vite prapa prej komunitetit Maqedonas, si në çështjet arsimit, si në çështjet infrastrukturës. Dhe tash kemi ndërtuar temelet e një barazie të plot të cilën duam tani ta rumbullaksoj. Andaj e kemi shpallë këtë mandat të rumbullaksimit të një misionit nisur me luftën e 2001-shit. E di që jeni kundër treve dhe di që të gjithë do ma bëni, e di që jeni kundër treve, shumë e vërtet. Në po e pranën që në pozita ma cikletshme këto, sepse po më duhet me menaxhu 4 burra, 4 politikan të cilës po ma respektojnë fjalë. E kuptoj, urdhrat lutëm shumë. Ndaleni drita ta mën. Urdhra, zote Ismaili, keni një minutë ko. Do shta edhe nuk do e shfrizoj ashtë, vetëm deshta të replikoj në pjesën e punësimeve. Nuk e di nësë është në DNI, zote Osmani, se në Maqedoninë, bazë të statistikave zyrtare, 50 kompanit ma profitabile që kanë më së tepër mi të ardhura janë të gjitha maqedonase. Nëse e din zoti Osmani se nga 50 kompanit që kanë numrin më të madh të punësuar janë të gjitha të maqedonase. Në rangimin e gjitha statistikave ekonomike nuk figuron asnjë kompani shqiptare. Për çka po flasim ne këtu? A e dini se kompania a mund ta mbaroj vetëm? Si mendon me zero? Ku kanë qenë shqiptarët në Han? Nuk po flas për administratë, për kompanitë, ne po flasim për kompanitë. Ju bisedoj që ajo është proces. Ne fokusi ka qenë një herë organet shtetërore të kapen, pastaj faza tjetër me barazia ekonomike. Të nderuar zotrin, do shkojmë në deklaratat e në deklaratë bekim lutem shumë, të mbaroj fjalën. Do shkojmë të shohim deklaratat e liderëve se çfarë kanë thënë për një bashkëpunim të mundshëm me faktorin politik Maqedonës dhe se kush me këtë dëshkoj. Do lusë regjin që t'ilëshoj të 4 deklaratat për njëherë, që t'pak të nëtime dhe ujë këtu pak sot mundim edhe do këthemi. Në ratë parë, unë do respektu këtu i parimin. Parim shumë i drejtë, më thotë që palja që fiton të komunitetin Maqedonës do të jetë palë që duhet të bisedohet. Nuk do të bashkëpunojmë me ata themi lider politik për të cilët ka të hapura procedura prokurore speciale. Po të vim ne në pozicion që të bisedojmë me ta, ai duhet të ketë dy kushte prej PDSH-s. Një, ai kur më zbat kryeministër, e din ai shumë mirë pse. Dhe gjithë qytetarët pse. E pse? Ma thoni publikisht. Për shkak të degenerimit total të funksionimit të institucioneve të sistemit. Degenerim total, kapje totale e funksionimit të shtetit. Kjo është kushti i parë. I dyti? Dhe e dyta, për shkak se ai është tallë së bashku me zotin Ahmetin 8 vjet e gjys, ai 10 vjet e gjys me procesin integruar. Puna e parë para kusht, kondicio sine qua non. Kuptoj. Me partnerin Maqedonas duhet merremi vesh për datën, orën dhe minutin kur Parlamenti i Maqedonisë duhet mbajë mbledhje dhe të merr vendim për ta ndruar emrin dhe shtetit hyn NATO. Çështja e parë thonë. Pa diskutim. Ua, të tjerat s'kan kuptim. Çështja e dytë është që qeveria do të krijohet në momentin kur ata do të kenë gatishmëri të ndryshimit të rregullores punës qeverisë. Dhe në rregullorën e punës qeverisë nuk do të ketë më 4 nënkryetar qeverie, po do të ketë një zavends kryeministër. Zavends kryeministri nuk e jep betimin pa u ndru himna. Po ne pa vullnetin e palës tjetër jemi gjallë sot. Sepse në qovë se du t'ishtë në pyte vullneti i palës tjetër, e keni fjallën për palën Maqedonëse. Maqedonëse, sakt. Vullneti i palës Maqedonëse është shumë e qartë që këtu s'duhet ketë asë një shqiptarë. Dunë në heqin, në përzën gjithëve. O rikëthim dhe pushuam pak, ndë gjuhën pak në lideri se qëfar thamë. Dhe kjo barikadim do vazhdoj dhe tutje, do keni do barikadoni me zveta, apo ju? Kuptimin e bashkimit të një force dhe të gjitha subjekte për të arritur që të kenë vota sa ma shumë në kuvend. Ti fazdiv njësje me juve. Ishte shumë i qartë lideri im. Dhe gjitha ato që i tha, nuk di zdo mend që të do në koment. Ne gjithmoni kemi thanë, mos t'i ikim dhe mos t'i banalizojmë çështjet. Një kamb e para, dhe më thanë që ka pluralizm politik, është tamam kamb që ka më shumë parti politik. Dhe është pasuri
e demokracisë që të ekzistojnë më shumë parti politike. Për sa i përket çështjeve të rëndësisë kombëtare, gjithmonë sa ekziston PDSH-ja, thonë kemi thënë se përkrahim çfarëdo lloj iniciative nga kushdo që vjen për çështjet kombëtare. Po tani, Maqedonia është një moment i ri, për shkak se kemi krizë politike, dhe gjithë e din, është publike, se ka njerëz të kriminalizuar, që kanë kriminalizuar institucionet, dhe me ata nuk duhet bashkëpunim për para se t'japin përgjegjësi. Përsa i përket të tjerëve, Maqedonasve, nuk kam çka shtoj përveç asaj që e tha. Kryetari, shumë ishtë i qartë dhe decit. Dhe ashtu dhe ndohë. Po adi përndi që respektuat kohën. Të gjepi, koha juaj e njëjta, vetëm të ndalë, se tashtë të ndalë. Ne flasim për një gjendje reale në cilët gjindet shteti Maqedonisë, dhe këtu nuk bëhet fjalë thjesht për kalimin e zgjedhjeve, apo për bashkëpunim eventual, këtu bëhet fjalë për fate njerëzish, të cilët janë lënë anësh, jashtë vazhdimisht potencoj, du të lëjmë anësh aspektin politik, të sjellim në shprehje aspektin njerëzor. A mund të imaginoni si është gjendje gjithë atyre ish ushtarëve të QK-së, të cilëve vazhdimisht u premtoi zgjedhja statusit tyre, edhe ende bredhen rrugëve dhe presin lëmosh nga partia në pushtet, sa për t'u marrë votat. A mund të imaginoni të futeni në gjendjen e atyre të cilët i kanë familjarët e tyre në burg, përjetëshëm pafajsisht dhe gjitha ato bomba dëshmuan se me dëvërtet shqiptarët janë pafajsisht edhe pikërisht ishte Bujar Osmani a i cili garanton të se i ka hum haki ju si t'il, po do thot pikërisht ato janë fate njerëzish, nuk mund të bojmë politik, nuk bojmë fushat, nuk bojmë nësë një rast me to, fatet janë reale se formatimi i këti shtetit është vetëmja zgjedhje për poplën tonë. Pandje që respekto një konë. Tishme i fjala ju, një minut. Unë i thash edhe në fillim se ne me njerë pas zgjedhjeve, pas e ta marim legitimitetin e shqiptarëve, doftojmë gjithë partit politike e shqiptarëve që kanë mandate deputetesh në kuvend të ulemi, të bëhemi bashkë dhe ti vizatojmë vijat e kuqe kundrejt Maqedonasve. Të ulemi, të merem e vesh, pas taj me Maqedonasit, ti shkaterojmë ato punët që po në rrinë sigur në biçaf me vite ose mos tome edhe me dekada. Mirë po këtu duhet pa tjetër të cekë diçka, për të ullur bashkë, atë që e thashë se duhet në radhët e partisë shqiptare në pushtet të jepet llogari dhe përgjegjësi edhe penale të gjithë atyre që kanë shkelë ligjet e deritanishme. Prokuroria speciale duhet të bëjë punën edhe pas zgjedhjeve do ketë edhe departament të gjykatës speciale, të pavarur profesionale të mbikëqyrur dhe ndihmuar nga ndërkombëtarët. Pastaj, kur t'ulim me Maqedonasit, kushdo që ka marrë verdiktin, e njëjta gjë duhet të ndodhë edhe atje. Do me thëmë, të pastrohen radhët nga kriminelet dhe shqiptar me Maqedonas t'i zgjidhim. Faleminderit shumë, respekto Nikon. Osmani. Dash, u hapën shumë tema, unë nuk e di pse të bëjë se sa ankohen shumë për bodin, kur ne realisht edhe në Gostivar, edhe në Kërçov, kemi zyrtarizu gjuhën turke, edhe pse nuk kanë 20%. Sa i takon prokurori speciale, ma gjeni një parti në botë që është gjatë kohën pushtet dhe kërkon mandat për hershëm. Ne këtë fushat kemi dalë me kërkes që prokuroria speciale të ketë mandat për hershëm deri sa Maqedonia të hynë në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Mirë po, pyetja ishte për raportin me partit politike Maqedone, sa e kuptova dhe pse devijum gjithë. Unë mendoj se po të respektohesht e parimi fituesi përfaqëson shqiptarët kurse opozita do të mbështet për çështje strategjike, neve nuk do të na ndodhte 2006-2008. Ajo që na e devijoi udhën e pas 2001-shit. Mendoj që ai parim njëherë duhet të respektohet që partia që do të fiton legitimitetin, do negocion me partin politike Maqedone, kurse ata që janë në opozit për çështje strategjike do të mbrojnë. Sa i takon partive Maqedone? Duhet të respektohet parimi fitus me fitus, nëse legitimiteti është shumë i qartë ndërmjet partive Maqedone. Nëse dallimi do të jetë i vogël ndërmjet VMROs dhe LSDM-s, atëherë legitimiteti është i pa qartë. Por pavarësisht asaj, BDI ka dalë me 5 zotime në këto zgjedhje. 5 zotime që nuk janë çështje negociimi, po janë kusht pa të cilët nuk do të mundet pavarësisht kush është
Kush është fituesi? Edhe pa mbarim, mund të flisni secili për ju, se jeni politikan. Keni kërkurë, ka kërkuar replikë sepse përmendi. E përmendi. Ju lutem shumë. Por mund ta kuptoj Bujar Osmanin që duhet ta luajë rolin e VMR-s që redefinimin e shtetit ta parandalojnë nëpërmjet Bujar Osmanit dhe t'i hiqë asaj përgjegjësie të cilat e ngarkonte Jankulovska për atë skandalin financiar. Dhe për atë e ka obligim ta imagjinojë në kokën e tij. Po do ketë, prokurorin specialit, lutëm, ta krysim, mi merë një sekundë, ashtu, ma merë një drejtën e fjallës. Prokurorin specialit, prokurorin specialit, ishtet ju ata të cilët e penguat punën e prokurorin specialit, sa për këtë qështjes besës, fjalla besës Shqip, fjalla besës pikrisht ajo mungese e pabesis të kjo, fjalla besë dhe Shqiptaria është element që unë personalisht e trashigoj se jam një balisti, edhe asë një lidhje nuk ka jo me elementet tjera, jeshtë asë me faktin që marxistat, leninistat që ju keni udhëheqësit tuj, e ka dëtyrë t'i luftoje, sepse dashuria ndaj poplit dhe ndaj Zotit është me madhe se marxizme dhe merizme juj. Falenderoj shumë. Do e keni kërkuat replikën, sepse ju përmendi, apo do e lëmëzut i fazdi ju. Se ashtu e kuptova, nuk sështë ashtu vazhdojmë të bekimi, se unë deshta me që apostrofuat njërë me tjetrin, Nuk pata çështje cinizmi, është ajo opinioni i përgjithshëm rreth adresave të iniciativave të reja. Desha të përmendi këtu çështjen e fesë, cila u përmend tash. Nëse dikush ka bë për fen, për traditën fetare shqiptare, ka bë BDI. Mos harroni se ne muftiun e Dibrës e kemi tash kryetar ose të parin e Dibrës, por ne na pengon institucionalizimi politik i sektarizimit fetar. Shqiptarët kanë rezistuar deri më tani që traditën e tyre fetare të infiltrohet nga kultura, nga lindja, edhe të prishë imazhin e shqiptarëve para botës. Tash po tentohet të institucionalizohet politikisht ai sektarizim fetar dhe prandaj ne jemi kundër, kurse për çështjen e mbrojtjes traditës fetare, nëse ka bë dikush për këtë komb edhe për këtë traditë fetare, është pikrisht BDI. Faleminderit. Jam përsëri thirrur. Nëse mundet bekimin nëse përmbahet, se mos ndaj unë. Mandejini juve. Po po e vërtet, mandej dush. Mandej unë. Shumë e vërtet. Flet BDI-a për mbrojtjen ju elemente, çështjet elementare kombëtare nuk keni gjendje të mbroni 15 vite lëri ato fetare. Ju bëni talli me aspektin fetar. Si mundet një enverist i tipit lideri tu, ja pa i tjetëri më shkall se shkall, ta mbroj e vlerën fetare. Kjo nuk është si njëri, po jo, nuk është jo. Pashtyrje. Do të thotë deklarata, nuk ka flasë për deklarata publike. Kuptoj, po e thëni në televizion publik, zotë Rizipi. Nuk është apostrofim nga ana ime, është apostrofim nga realiteti publik, dhe nuk flasim në mënyrë tjilë. Të mbrojsh dignitetin fetar, këti popli nuk ka nevoj. Se këj popull nuk asë një problem fetar. Shqiptartë nuk kanë, jo, kultura e Moskës, nëse ju e keni cilët Moskët dhe Beogradit. Ne kemi kulturën autoktone shqiptare këtu. Të mbaroj, apo, kemi kulturën autoktone shqiptare. Nëse ju apostrofonit të kajo lindje, po ju e aqat derën lindjes, nuk ka investim Macedoni që ka bo BDI-a, po mështë ishte burimit e lindje. Përndirë shumë. Bekim. Faleminderit që prita dhe që më lejove me bëhet pak të më dyre plika me shtyre se pashë... Dëgjuam nga bujarit për zyrtarizimin e gjuhës turke në Kërçove, ku ishtë, në Gostivar. Mirë, bravo, pas ki banë, Shqipën kur da e banë e. Gjithandej. Dhe dhënë, si gjithandej. Në Shkup. Kur? Lideri juj, disa herë, dhe me thonë, ngatrohet me këtë qështën e gjuhës Shqipë, dëllë thate kemi zyrtarizu, se kemi zyrtarizu, mandat më jepni. Se e merë mandatin, thot e spostova për qështjet eurointegrimet, si janë eurointegrimet, praper i këtheni. Thënë, ju nuk keni bë e para zyrtarizimin e gjuhës Shqipe. Këtu keni një dështim të madhë, dhe që shme e keqja keni manipulu me këte. Se e ju ka levërdis, keni thënë e kemi bë, pas taj për tira pishman po aqë herë që se kemi bë dhe për të kryu më shumë buti. Dy, përmende fitusi me fitusit bëjnë koalicion. Pajtohëm. BDI, po edhe kjo është fakt, BDI, asë njëherë si ka fitu zgjedhjet, Bujar. BDI i ka vjedhë zgjedhjet, BDI i ka kriminalizu zgjedhjet, po jo, janë, e dini se është radhë, funksionarë të BDI-së të prokuroria speciale për krime zgjedhore në vitin 2011, në vitin 2013, në vitin 2014. Ju nuk e keni fitu zgjedhjet, ju nëse ka proces zgjedhore të lirë, ferë dhe demokratik, ju do t'i humni zgjedhjet. Tani, edhe pse mundoni të bëni presioni, kërsnime, do t'i humni zgjedhjet ditën e djelë. Bekim, faleminderit shumë. Mungesës së rezultateve. Faleminderit shumë, e çmoj shumë.
thatë se nuk do replikoj. Ju do gjovash mirë, rutvani. Edhe pse po e hum kuptimin e replika kur shkon mas 3 cikleve, po me gjithat, desha të replikoj në lidhje me prokurorin speciale, si edhe për çdo çështje tjetër, edhe për prokurorin speciale, diçka tjetër flitet, ndryshe veprohet. Kishte dy propozime për të vazhduar mandatin që i mbaron prokurori speciale pas vitit 3, edhe për mbrojtjen e dëshmitarve kyç që duheshte përveç rastet tjera të dëshmojnë edhe për rastet që janë më të ndjeshme për shqiptarët, dhe ashtu luajt loja nga deputetet BDI-s që ishin prezent, nuk ishin, pastaj arsyetoheshin se nuk kanë qenë konsultuar paraprakisht, ose se duhet konsenzus më i gjerë, e kështu me radhë. Dhe me thanë, kur mungon vullneti për të zgjidhni çështje, gjithmonë gjendet arsyetim. Në lidhje me parimin fitues me fitues, unë mendoj se problemi tek ne, ose një ndër problemet themelore është se deri tani nga pavarësia, pas zgjedhjeve, nuk kemi pa në një marrëveshje mes Partisë Shqiptare dhe Maqedonisë Del Publike, se kjo është marrëveshja për të formuar qeveri. Po gjithmonë është bë fshehurazi, dhe pasi është formuar qeveria, ka dal Nikola Gruevski ose dikush tjetër dhe ka thënë ne kemi vendum moratorium për çështjet e tij. Ismaili, shkoj një minutë. Faleminderit shumë. Me dojë mos duhet të jetë transparente marrëveshja. Këtë kishte. Fillimisht nuk është e vërtetë se nuk e kemi votuar, kemi votuar vazhdimin, bile e themi edhe publikisht se kërkojmë mandat të përhershëm. Edhe këtu dilemat janë të qarta sa i takon prokurorisë speciale. Tema e dytë ishte çështja e parimit fitues me fitues. Bashkimi Demokratik për Integrim thash ka dal me 5 zotime të cilet janë kusht për qeverin e arshme. Pasi ne jemi fitimtarët, i kemi ftuar qytetarët që të bëhemi bashkë, që të jemi vendimtarë, se ne do jemi qelsi i qeverisë arshme. Asë një herë në 20 vitet e fundit nuk kemi sondajet të cilet tregojnë se partit politike Macedonia janë aq afër njëra me tjetërës, ku për gjitha qështje do të vendosin shqiptarët. Dhe pikërisht tani a do të lejojnë... Pikërisht tani a do të lejojnë shqiptarë... Pikërisht në këto momente historike, kur partit politike e Macedonia janë të nivelizuara, shqiptarët të jenë të nën përfatsuar. Dhe momenti i dytë, mos haroni që kjo kriz dyvjeçare ishte uvertir e hapjes e temave të rëndësishme për Macedoninë. A do lejojnë shqiptarët përsëri të jenë të nën përfatsuar në kohën kur do hapen çështjet e mëdha. Prandaj ne ftojmë shqiptarët të bëhemi bashkë në këto zgjedhje, mos ta përçojnë votën për shkak se mandati i fuqishëm do na mundson të realizojmë synimet e tona të... Atë që e thash unë marrëveshje publike. BDI kishte në 2014 20 mandate deputetesh, 153.626 vota, dhe nënshkruajti marrëveshje për ta vendosë Luanin stem të Maqedonisë. Marrëveshje e fshet, po jo nuk, po ashtu është, po dulë, po jo, po ju i kuptoni, e pan, në gjithë opinioni e pan. Deshërbëzimi i Maqedonisë është zinimi pa gjatë i BDI. Jemi në 10 minutat e fundit të emisionit, sepse kuptoni, kemi edhe pa kohë, që për të mësë shkel ligjën, se zbën shkel ligjën. Ligjën kini bërë, ka për shtetë, si kemë bërë një? Kini një minutë kur të rani? Seriozisht, e kuptoj bujarën, e kuptoj halën e ti, dhe e kuptoj këtë retorik boshën, mungesë rezultateve, do të lasësh diçka. Qarë argumente fleti kishe 20 deputet, pse nuk, a nuk ishit qelës atëherë? Ata shë ju kujtu që jemi qelës. Falë, falë. Dë vjetë kemi realizu 650 projekte. 650 projekte. Falë, falë. Cilat projekte i keni? Projektet e vëmëros? Nëse ata i quajnë i quajet, dakord, pajtop. Pa janë, njëtet janë projektet e juja. Se edhe tash, ju e kopjoni vëmëron me projekte. Edhe tash në kampanjë, ju kam përqelë qytetarë. Jo. Asi rrugë. Thashtë se ke bo një metrë asfalt me kilometrë autostrat me vendkalimet kufitare, Kosovë, Shqipëri, ndërsa nga Macedonia, Lindore, i ke cila rrugë? Rruga Belanot-Stanqish, tash përfundon, tash promovuar, është në përfundim e si. Jo, ju mungojnë rezultatet, ju keni pas mundësi, tjeni që thotë qëllës, edhe më herët, edhe... Mos trini ju prapadere, edhe trini, që nëse ne njënit mirësime se konfronë të futin ju nga kapitë. Ju vetëm kalaus të partive Macedona se mund bani, kur gjatë tjetër, kur gjatë tjetër? Pas një fanë një shumë. Gjë lutëm. Thot është një thanje njërë... është një thanje njërë që ata të cilët s'kanë arritur të apërmisojnë të kaluarën, mësja jep një ardhëmëri në dorën e tyre,
dhe pikrisht ki du t'jetë edhe mesajit të këshqiptarit që du t'jepet realisht, sepse nëse BDI-a 15 vite s'ka mund të ndryshoje të kaluarën e shqiptare, për kundrazi e ka ngarkuar edhe më tepër, atëherë është shumë reale që shqiptarët nuk të japin ndorë fatin e ardhmërisë tyre, është shumë reale që shqiptarët dojnë një shpresë për ta ndalë parandalysh për nguljen, është shumë reale që shqiptarët dojnë një shpresë për pas një gjendje sociale ekonomike më të mirë, është shumë reale që shqiptarët dojnë një shpresë për të liruar të burgosrit e pafajshëm dhe për të dhënë një mundësi që gjithë ata kriminalë të cilët kanë arritur të zhytin duart e tyre, qoftë me gjak, qoftë me krim, qoftë me korrupsion, të japin llogari para gjyqit dhe të përfundojnë atje ku e kanë vendin. Vetëm me drejtësi, me reformatim këtij shtetit, ne mund synojmë një ardhmëri më të mirë. Faleminderit. Tani dua di nga të gjithë juve, mundësisht edhe për nganjëmit, para se të mbyllim, sa mandate thoni se do i merrni në këto zgjedhje, dhe nëse si merrni, çfarë do ndodh? Tifozëu nisim me juve. Një minutë. E gjeta zgjidhje me telefon, me kronometër, shumë mirë. Mirë. Ju e kishit edhe prononcimin e kryetarit. Një ditë pas mund ndryshoj diçka, ku të di, unë s'do të bëj matematikave. Unë besoj fuqishëm dhe jam i bindur se Partia Demokratike Shqiptare do të fitojë këtë zgjedhje dhe do të jetë partia e parë në bllokun shqiptar me mandat. Dhe për këtë jemi bindur nga ajo që kemi bën kampanjën, nga ajo që i kemi informatat nga tereni, nga ajo që shqiptarët janë vendosur për ta dënuar politikën e keqe që u ka sjell vetëm zeza, gjak, lot dhe mall. TBD-s për ta votuar Partinë Demokratike Shqiptare, platformën e saj që u garanton dinjitet, ju garanton mirëqenie, ju garanton drejtësi, ju garanton barazi. Ne do të fitojmë. Sa mandate numra? Veç numra, ma një numër. 12 mandate. 12 mandate. Faleminderit shumë. Principi. Ajo jo, s'ka këtu. Po shkojmë këtu. Tamam. Do thotë, nëse shkojmë nga njësia mace e fushatës, del që partia e cila u fut në këtë fushatë si më e madhja, më e forta BDI-a, çdo cikël, çdo ditë fushatës ka qenë stërm fituar prej koalicionit të lindje me BES, qoftë nga tubimi madhështor në Boris Trajkovski, qoftë nga çdo ditë fushata pa aktivitet me qytetarët, dhe besoj që ditën e zgjedhjeve nuk ka nevojë ne të themi që do fitojmë, por shqiptarët e kanë gjetë zgjidhjen e tyre, që njerëzve të cilët janë pas provuar politikisht me qeveri deri sot, tu jepet mundësia e mandatit dhe ata do vendosin që këtë pushtet do e marrë pikërisht koalicioni rilindje me BES, punën e mandateve një subjekt i cili futet herën e parë zgjedhje, nuk do e kisha prognozuar atë që ka thonë kryetari në intervistë. E përsëritni? Po jo, do të thotë ai ka thonë nëse sinqerisht Maqedonia është gjitha elementet do të ketë zgjedhje demokratike pa dhunë, pa incidente, pa keqpërdorime, pa maltretime qytetarëve, mund dalë ajo. Sa? Pa asnjë problem. Atë që ka thonë kryetari. Po sa ka thonë kryetari? Po ju keni qenë në intervistë me Teo, ai ka thënë. Unë di, po do ta thani publikisht, po thash mund ndryshojnë në sapet më të vite. Unë e them që koalicioni Lindja me BES do të fitojë këto zgjedhje falë. Numër, se shkoj koha do të pa se sa do jetë numri i deputetëve. Po sa numër, po e tha 12 me kimi, pse thoni? Ne nuk kalkulojmë numër deputetëve. Tani sa ka thënë kryetari? Po, po. U qartë, u kryp. Një minutë juaj. Faleminderit. S'fol, sa ka thonë kryetari. Se ka po intervistën. Jo, e kam pa intervistën, kryetari ka qenë mjaft i sinqertë dhe ka kërkuar nëse zgjedhet në basë. Kryetari ka thonë nga modestia, nga sinqeriteti i tij, nëse në Maqedoni mbahen zgjedhjet tek shqiptarët, pa anshme, pa dhunë, pa presione, pa asnjë problem. Po e thatë ma herë, dhe koalicioni lidhe me BES do ketë 150.000 votus, bile edhe më tepër. E sot mandate në ato? Po, ato mund dalin 15, mund dalin pa asnjë problem. Sa kryetari? Kërkoj ndjesë, se jo e ristartova për filmin. Një minutë jo, jo, se kam dëgju intervistën për atë. Ju falënderit. Po? Koalicioni Alianca për Shqiptarët është edhe motën e ka ndryshe. Është ma ndryshe, jep një ofertë ndryshe. Ne nuk i shohim shqiptarët si numra. Ne jemi rreptësisht kundër asaj që numrat hiqen edhe nga kushtetuta, edhe aty ku caktohet se gjuha shqipe është gjuha që e flasin një përqindje caktuar është gjuha zyrtare, po shkruhet gjuha shqipe. Ne jemi të bindur që pa SMS-a, pa presione, pa autobusa, pa asnjë formë ose metodë tjetër
të grumbullimit të njerëzve, gjitha tubimet tona kanë qenë madhështore dhe do e kemi për krahjen e fuqishme dhe të plot dhe do e kemi legitimitetin e shqiptarëve për t'i përfaqësuar në kuvendin e arshëm të Maqedonisë. Kjo për shkak se qytetarët shqiptarë kanë kërkuar aq shumë një bashkim të forcave opozitare dhe Alianca për Shqiptarët ka arrit pas 25 vitesh për herë të parë të formon një koalicion mes tri partive politike shqiptare. Numra, jam tek për numra, unë po du me ditë sa. Ju thash, ne nuk i trajtojmë. Jo, as kusht i trajtoj këto, jo, nuk do përgjigjem, kjo është. Do me thonë, ne do marim legitimitetin. Besojmë se do na jep, do na jep shqiptar. Jo, lutem na shumë, një numër më japni. Sa, sepse pastaj do të shihemi prapë të martën të mërkurën, shpresoj në këtë kompozicion, nëse pajtoni edhe publikisht të bëj ftesë, zoti Osmani, pajtoni juve të shihemi prapë të martën të mërkurën në këtë kompozicion. Sigurisht. Ne sa mirë publikisht kryejmë njëri zotimet. A gazetari ma. Do të vëni një vetë numër. Lutem na shumë, pasi që veç i kanë fituar gjithë të jo, jo, do shihemi prapë të martën ose të mërkurën. Ma thuj. Ne do vim patjetër si fitues. Numër, numër se 1 minutë kemi ku do t'i japim një numër. Unë nuk do ju jap, nuk do. Mi. Ko do prisni? Okej, unë mendoj që qytetarët janë ata të cilët do të vlerësojnë. Ne kemi këto 20 ditë fushate, kemi prezentu para tyre ato që kemi bërë dhe ato që do bëjmë për ta. Është e drejtë e tyre të vendosin se kush do t'i përfaqëson ata, kush do bën avokatin e tyre në këto 4 vitet e ardhshme. Ne duam të bëjmë kontrat me qytetarët shqiptar. Ajo kontrat është platforma 2020, e cila kontrat do pastaj do jetë kontrat edhe e qeverisë ardhshme. Çështjet e numrave, nëse ju kujtohet në vitin 2011 kur doli RDK me 17 deputet, DR me 15 deputet, pastaj gjitha i fikën dritat në ditën e zgjedhjeve, nuk kishin gazetarët ku të marrin edhe deklarata. Ajo çfarë më dhe mua nuk është numri i BDI i deputetëve të BDI-s. Pyetja është sa do të zvoglohet numri i deputetëve shqiptar në këtë mandat për shkak përçarjes së votës. Ki edhe të sekonda, po vish për tregë, ma jep një numër të lutë. 6 deputet u zvogluan në 2011 dhe dikush duhet të jetë përgjegjësi për atë kohë. Ja, do ta mbyllim fakt. Edhe tash duhet këta të japin për te kaloj, e te kaloj minutazhën s'duat të dënohen për numrin zvoglimin e 5 ose 6 deputetëve. Ja, kaloj 1 minutë, po bën a burr. Të kaloj 1 minutë, ama një numër bu. BDI do jetë fitues absolut i këtyre zgjedhjeve. Sigurisht do jetë mbi 17-18. Mbi 17. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, të nderuar zotrin, u di përndërrit që edhe më respektuat në ditën e fundit, pak sa doli nga kontrolli, po kërkoj ndjesë për shikuesve për këtë punë. Sa tha bujar? 17. A bëshet ta përsëritë, 17. Mirë, shkojmë. Të nderuar shikues, është debati i fundit zgjedhor mes katërshës të cilës e falenderoj shumë. Keni qenë shumë korrekt ndaj televizionit ton, shpresoj që televizioni ju ka dhënë të njëjtën pasqyrë. Të ndruar shikues, se mbyllim debatin zgjedhor, do shihemi të dielën, do kemi një maraton shumë të gjatë. Faleminderit për vëmendje dhe për gjithë këto shikues mëri dhe këto të pranit të zotrinjve, do shihemi të dielën nga mëngjesi. Mirëmbrëmje.